Surja El Feth, Medinase, 29 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Ne të dham ty një fitore të qartë, për të t'i falur ty Allahu gabimet e mëparshme dhe të ardhshme, për t'a plotësuar dhuntin e vetë ndaj teje, dhe për të udhëzuar në rrugën e drejt, dhe që Allahu të të japë ndihmë të madhe. Është ai që zbriti qetësi në zemrat e besimtarve, për t'u aforcuar besimin, krahas besimit që patën. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Ai e bëri këtë për t'i çuar besimtarët dhe besimtaret në kopshte në për të cilat rrjedhin lumenjë e ku do të qëndrojnë për herë, si dhe që t'ua fal gjunahet atyre. Kjo, në sytë e Allahut, është fitorja më e madhe. Gjithashtu, ai e bëri këtë për t'i ndëshkuar hipokritët dhe hipokritet, idhujtarët e idhujtaret që mendojnë keq për Allahun. Radha e fatkeqësis, leti godas ata. Allahu është zemruar me ata, i ka mallkuar dhe u ka përgatitur xhehenemin. E sa vendi shëmtuar që është ai. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Me të vërtet, ne të kemi dërguar ty Muhammed, dëshmitar, sjellës të lajmeve të mira dhe paralajmërues, që ti besoni Allahut dhe të dërguarit të ti, që ta ndihmoni e ta nderoni atë, Muhammedin, alejselam, dhe që ta lavdëroni atë, Allahun xheleshanihu, me namaz në mëngjes dhe mbrëmje. Ata që të janë betuar për besnikëri, në të vërtet, janë betuar për besnikëri Allahut. Dora e Allahut është mbi duart e tyre. Ai që e prish betimin, e prish në dëm të vetes. Por nëse e mban besën ndaj Allahut, ai do t'i jap atij shpërblim të madh. Do të të thonë ty, arabët e shkretëtirës, të cilët ngelen pas jush: ne ishim të zënë me bagëtit dhe familje tona, prandaj lutju Allahut që të na falë ne. Ata thonë me gjuhën e tyre atë që nuk e kanë në zemrat e tyre. Thuaju, kush mund të pengoj Allahun ndaj jush, nëse a i kërkon t'ju godas, ose nëse synon t'ju bëjnë ndonjë të mirë? Allahu e di atë që ju bëni. Jo, ju mendua se i dërguari dhe besimtarët nuk do të kthehen kur të familjet e tyre dhe zemra tuaja ishin të kënaqura me këtë trill. Ju ushqyet mendime shumë të këqia dhe kështu u bët popull i pavlefshëm i nisur drejt shkatërimit. Kush nuk beson në Allahun dhe në të dërguarin e tij, ta di se ne kemi përgatitur për mohuesit një zjarr flakërues. I Allahut është pushteti i qiejve dhe i tokës. Ai fal këtë doj e dënon këtë doj. Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Ata që ngelen pas jush do t'ju thonë kur të niseni për të marrë plaçkën e luftës: na lejoni edhe neve që të vim pas jush. Ata do të donin t'i ndronin fjalet e Allahut. Thuaju, ju kurrëse nuk do të vini pas nesh. Këtë e ka thënë Allahu qysh më parë. E ata do të thonë: nuk është ashtu, por ju na keni zili. Aha, sa pak që kuptojnë. Thuaju atyre arabëve të shkretëtirës që ngelen pas jush:
ju do të thirreni për të luftuar kundër një populli shumë luftarak, nëse ata nuk dorëzohen. Nëse bindeni, Allahu do t'ju japë shpërblim të mirë. Por nëse shmangeni, ashtu si që keni bërë edhe më parë, ai do t'ju ndëshkoj me dënim të dhëmshëm. Nuk është gjuna për të verbrin, as për të qalin, as të sëmurin, që të mos marrin pjesë në luft. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, do të shkoj në xhenete, në për të cilat rrjedhin lumenj, kurse ai që shmanget, do të ndëshkohet me dënim të dhëmshëm. Allahu është i kënaqur me ata besimtar kur t'u betuan për besnikëri në hijen e pemës. A je dinte se ç'kishte në zemrat e tyre, prandaj u dha atyre qetësi dhe i shpërbleu me një fitore të afërt e me një plaçk të madhe që do ta fitojnë. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Allahu ju premtoj plaçk të pasur, të cilën do ta fitoni, e ju a shpejtoj këtë juve. Ai i largoj duart e njerëzve prej jush, me qëllim që fitoria juaj të jetë një shenjë për besimtarët e vërtet dhe që t'ju udhëzoj në rrugën e drejt. Allahu e di edhe për të tjera fitore e plaçka lufte, të cilat ju ende nuk i keni fituar. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Nëse mohuesit nise në luftë kundër jush, me siguri që ata do të ikin dhe pastaj nuk do të gjejnë as mbrojtës, as ndihmës. I tillë ka qenë ligji i Allahut edhe më parë, e ti kurrë nuk do të gjesh ndryshime në ligjin e Allahut. Është ai që i ka penguar duart e tyre ndaj jush dhe duart tuaja ndaj tyre brenda në Mekë, pasi ju dha fitoren mbi ata. Allahu i sheh të gjitha çfarë bëni ju. Jo besimtarët ju penguan t'i afroheni xhamis së shenjtë dhe penguan kafshët për kurban që të arrinin në vend. Po të mos kishte qenë për disa besimtare në Mekë që ju nuk i njihnit, e kështu mund t'i mernit në përkëmb duke bërë gjunah kundrejt tyre pa e ditur, Allahu do t'ju kishte urdhëruar t'i luftonit ata. Sikur ata të ishin veç, ne do t'i ndëshkonim me dënim të dhëmshëm ata, banor të Mekës, që nuk besuan. Dhe kur në zemrat e mohuesve u shfaq zelltaria pagane, Allahu zbriti qetësinë e tij në zemrën e të dërguarit të tij dhe të besimtarve, e i bëri ata të mbështeten fort në fjalën e përkushtimit ndaj Allahut. Ata kishin më të drejtë e qenë më të denjë për të. Allahu është i gjithdijshëm për çdo gjë. Allahu e përmbushi me të vërtet vizionin e të dërguarit të tij, i cili kishte thënë: me siguri ju do të hyni në xhamin e shenjtë, dasht Allahu, të sigurt, kokërruar dhe flok shkurtuar, pa kurfar frike. A je dinte atë që nuk e dinit ju, dhe veç kësaj, ju dhuroj një fitore të afërt. Është ai që e ka çuar të dërguarin e vet me udhëzimin dhe fen e vërtet, për ta ngritur atë mbi të gjitha fet. Allahu mjafton si dëshmitar. Muhamedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të janë të ashpër ndaj jo besimtarve e të mëshirshëm midis tyre. I sheh ata si përkulen dhe bien në sejdë, duke kërkuar dhuntin dhe kënaqësinë e Allahut. Në fytyrat e tyre shihen shenjat e sejdës. Ky është përshkrimi i tyre në Teurat, ndërsa në Ungjill shembulli i tyre përshkruhet si një fare mbjell që lëshon filiza e forcohet, e pastaj ngrihet e fort me kërcelin e vet, duke i gëzuar mbjellësit. Kështu përshkruhen ata, me qëllim që nëpërmjet tyre ai t'i zemëroj mohuesit. Për ata midis tyre që besojnë
dhe kryen vepra të mira. Allahu ka premtuar falje dhe shpërblim të madh.